ne me të marë lajmin për paraqitjet zjarit në ora 21 e 2 minuta, kemi dalur në vend gjarje dhe me 3 automjete kundër zjarit kemi filluar intervenimin ton në mënyrë profesionale që sa më shpejt zjarin të fusim në kontrol dhe që ishte ajo më primare dhe prioriteti ynë ishte që njerëzit si pacientët të cilët trajtoheshin në atë spital të nxjerrim sa më shpejt nga arritet të nxjerrni, sa pacientë arritet të nxjerrni dhe në çfarë gjendje. Po tash numrin e sakt nuk mund ta them edhe nuk mund ta di, meqense secili zjarfikës i cili gjendeshte në detyrë dhe në që kryente obligimet e tij, u mundohesh të së më shumë të nxjerrim. E numrin e sakt nuk mund ta them, nuk mund ta di. Me qenë, edhe personeli spitali, po, është e vërtet, mjekët e klinikës spitalit Tetovës në ofruan dhe bashkërisht me ne edhe ata mjekët dhe motrat medicinale i hynë një misioni të rrezikshëm për shpëtimin dhe për nxjerrjen apo evakuimin e pacientëve të cilët gjendeshin në COVID qendrën modulare të Tetovës. Këtu duhet të them dhe duhet të përmend që edhe shumë qytetarë duke parë flakët e zjarit dhe tymin dhe duke ditë që zjari ka kapluar një pjesë të spitalit, kanë ardhur dhe janë ofruar në ndihmë edhe ata duke rizikuar veten, vetëm e vetëm të shpëtojnë jetë njerëzish.